mediumet kanë luar të rol të rëndësishëm qysh në kohën e lashtë, me gjitha të në format të përstatshme më kohën. Edhe sot, radio, televizione, si dhe mjetet e tjera të informimit, luajnë po të njëjtin rol në mos më shumë. E me theksë të veçantë në përforcimin e lidhjeve sociale, luajnë mediumet me karakter fetar. Në vazhdim, do të shohim një histori ku vihet në dukje solidarizimi dhe gatishmëria njerëzve për të ndihmuar njëri tjetrin. Ishte tetor i vitit 2020. Njerëzit ishin më të mbyllur në shtëpi, por që fatmirësisht të hapur në zemër. Gjatë emisionit direkt Oqeani Diturisë, telefonuesja e shpreh brengën e saj se nuk mund ta lexojë Kur'anin në gjuhën arabe, nga se nuk ekziston një formë përshtatshme për të. Nga që Allahu e kishte sprovuar me shqisën e të pamurit. Madje brengoset aq shumë sa parashtron edhe pyetjen se a mund ta shkruaj Kur'anin brail vet. Selam aleikum. Aleikum selam. Rahmetullah barakatuh. Allah. Po, kush na telefonon? Ju përshëndes me përshëndetin islamin, më të mirën juve dhe hodin e në rumë, vëllash. Selam. Ju telefonoj një motër nga Franca. Po, motër. Pata një pytje me banë se kamë në si hodin. Po, pa tjetër, mund të vazhdojnë me pytjen. Ju fajmë dhe jetë shumë. Hodin dhe rumë, përshëndetje, selam aleikum. Jam një motër nga Franca, jam e verber. Kuranin në gjuhën shqipe, me shkronë nga të mbraje, unë e lezoj. Mu falë falë në të gjithë. Elhamdulillah që më ka mundësu Allah e këtë mundësu. Por, Kuranin në gjuhën arabe, une nuk po muj e kom me ombraje, po nuk po mundën për shkak se nuk është me të gjitha shkronjat është në pazanore pa këto, e për kom shumë vështërsi mi lezu ato. Dhe alfabetin arab, vetëm si që shkom muj të indëgju e kom mundësu alfabetin arab. E kom një shoqe, ajo po më ndihmon, me shkrye, une me përkins, me makinën në ndraje, ajo për lezon, une për shkruj. Jom të e lezu, të e mësu përmensh Kuranën, po du me mësue. A nëse e shkruj, une me shkronja në ndraje, a kanë do një gjynah kështu, se po frigona, po hi, po bojmë do një gabim, a me shpjetën e zemre kom për me lezu Kuranën edhe me mësue në gjuna arabe. I lutën, nëse ka mundësi, po. Nëse bëni edhe jo hëdjallar dishka, për neve të ne që jena të vebër për Koranën, për literaturën arabe, kështu. Po, tërë hoqë, po, me dhëtit një pyetje emocionuese. Po, një mësemi mirë për se cilin prej neve, edhe për... Në këto qaste u emocionuan të gjithë që ishin duke ndjekur emisionin. Edhe për gjithë ata që i kanë sytë edhe i kanë gjithat mirat e Allahut, po ndoshta janë largë librit Allah, ndoshta janë largë fjallës e Zotit. Me njëherë pas përfundimit të emisionit, e deri në muajt e parë, paraqiten personat të ndryshëm që dëshiruan të ndihmojnë motrën duke ofruar zgjidhje dhe ide të ndryshme. Për shkak të largësisë dhe rrethanave të pandemisë, zgjati kohë derisa u sigurua Kurani. Por megjithatë, ajo u realizua. Madje kjo zgjidhje nuk ishte individuale, interesim shfaqen edhe personat e shumtë me provën e njëjtë. Dhe pas 7 muajsh, motra telefonon dhe jep lajmin e gëzueshëm. Atë që e kishtë ndruar prej kohësh. Para se të vazhdo me pyti, arriti një telefonat të cilën do e inkuadrojmë të shumë se kush në telefonat? Alo, përshëndetje. Kohë, la, qëndrim. Mirë sardët motër në RTV Pendimi. Mirë se ju gjeta, jë motër nga Franca nëse të kujtona, la, qëndrim. Po, pa tjetër, po. Një lajmë për të jepjë, la, qëndrim, që Kuranin, po? Në gjuhën arabe, me dy shkronja, ka dy shkronja, ka dy shkronja, brenda 3 javë konkret. Alhamdulillah. Për 3 javë e konkret. Mashallah, të bare. Do me thamë, para 3 katë, për 3 javë dhe të martën e kalume, konkret, në prakt e faljes e namazit natës. Mashallah.
Një lajmë gogja i fritëshëm për gjithë ata që kam përcjedhur storin që ishën nga fillimi. Allahu që përblet, falimderit shumë që ndave me njëve. Ju kërkoj falje, bama një halëna. Jo, nuk ka problem, as pak nuk ka nevoj për falje. Falimderit shumë, Allahu që përblet. Gjithashtu Allah ju shpërblet me gjitha të mirat e Allahit. Falimderit shumë. Kalofshim mirë. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kjo ishte vetëm njëra prej shumë ngjarjeve të realizuara në radio televizionin Pendimi. Lusim Allahun që storjet të tilla të kemi sa më shpesh.